Policia e Biratit nuk lejon pronarët e firmave gurore të nisin punët në zonën e Novaj të Skraparit, edhe pas vendimit të gjykatës administrative, e cila lejoi këto të fundit të rinisin gërmimet për nxjerrjen e gurit dekorativ. Uniformat blu bllokuan kamionet e firmave në aksin Novaj Tomor, çka solli edhe përplasje verbale mes tyre dhe pronarëve. Një javë më parë, policia deklaroi nëpërmjet juristit të saj se firma do të lejohen të punojnë në zonën e Novajt, menjëherë pasi ky institucion të njihet zyrtarisht me vendimin e gjykatës administrative. Por edhe pas publikimit të këtij vendimi, duket se qeveria nuk do të lejojë fillimin e punimeve në këtë zonë. Nga Birati, ministri Blendi Klosi ka deklaruar se askush nga firmat nuk do të lejohet të punojnë më në atë zonë, duke lënë të kuptohet se ai nuk e njeh vendimin e gjykatës administrative që rrëzoi VKM-n e qeverisë për shpalljen e malit të Tomorit Park Kombëtar. Klosi tha se mali i Tomorit nuk do të shfrytëzohet më nga askush dhe se firmave do të jepet një zonë tjetër ku mund të punojnë. Ai mali tjetër pa prekur dhe ai mali mos vazhdojnë dëmtohet nga kompanitë të cilat merren me biznesin e gurit. Edhe me kompanitë ne do të flasim, ato mund të spostohen në një pozicion tjetër, por mali i Tomorit do të jetë pa prekur dhe mali i Tomorit do të jetë pa prekur nga agresioni i këtyre kompanive. Së bashku me forcat e rendit, ne po ndërmarrim edhe një plan në masash. Që pas vendimit të gjykatës administrative që rrëzoi VKM-n e qeverisë për shpalljen e malit të Tomorit Park Kombëtar, firmat tentuan të rifillojnë punën në këtë zonë pas 22 muajsh, por që prej më shumë se një jave janë bllokuar nga policia.